Dhe me thonë, tash Shqipe është që kje tavlina është për familje. Apo kuptoni? E tash, nashta vin... O, Lionel Messi! Leo! Jo, përshëndet të Shqipe dhe mirë sa erdhë të një video për gemi. Mirë sa erdhë Shqipe të një loj në Roblox. Qem ka polqy shumë, muj me thonë, me nëzis po pres me Enis. Është restaurant Tycoon. Dyshi, dhe me thonë, ka të bëj Shqipe me restaurant. Edhe që kam ka pëlqy mas shumë të kjo luaja është, se është gote, qmimët, po me ne jetë si njëtë role. Edhe, kena me pos shumë të vështirë për shemëll me bo pare këtu. Se nuk kushton për shemëll një pjota, apo diçka me hongër 500 euro. Unë është si njëtë role, 20 euro, 30 euro, adin sa hani njëri. Edhe kan me tordh, loj loj njerës këtu, mu ull, edhe ti kimi shërby. Dhe me thonë njëherë shërbej vetë, dhe i sa të bëj pare, pas ta je ble kamarierin, kuzhinierin, aj që i pret po këta senet e tjera, mujnë me tarë Shqipe edhe të famë shumë, por shumë të vinë VIP në restaurant edhe VIP-ja Shqipe, është me ngjyrë dukotit në krye i shkruan, edhe normal që ku të vinë ata Shqipe janë si lotari, pse? Se ku të vjen një VIP-ja i ka pare, edhe të lenë bakshish për shumë, nuk e di, edhe vinë edhe asit famë shumë, celebrity. Të me thonë Shqipe që një loje mirë, unë e pjanis si pi zeros me e morë një restaurant. Dhe me thonë që ta që nejna që janë të lujt njerëz. Edhe ata si kurune. Dhe me thonë që që kjo që fa restaurant ko. Që kjo tjetre i pos ka shumë të modhe që që atje për bol. Normal, sa i Shqipe anë shtu lujt me këtë loje nuk e di. Nashta që 3-4 mujën të lujt asë ti. Ok. Që tu Shqipe shkojna dhe e morë me këtë prunën. Që ta Shqipe që i kum hopu në që tu, jenë thjesht që e kum hop vesh me këshyrë qëfar lojë është, apo këtë tani, kur gjonë s'kum bo. Që që pjanisi, create new save, dhe me thonë një save të ri, emre i restaurantit. Abozaj restaurant, dhe me thonë Abozaj restaurant. Edhe këtu mujna me i zgjellë Shqipe, se cilin restaurant po edu. Mirë po, nuk është restaurantit që ka me mjetë mu qështu gjithmonë. Për shembull, Shqipe, unë e muj me marrë qëtë restaurant, që e qyshin e to e po. Edhe unë qëtë restaurantin e dekoroj, edhe e zmadhoj, edhe ja heki qëtë dizajnin, për shembull qëta onash, qëta gjomat apo qëtë murin, apo qëtë i tjetërit. Edhe e bëj qysh du une, kjo është vetëm sa për me e nisë. Apo këptani, shtu që Shqipe, që kjo s'pon pëlqen, që kjo e bukur është, amo s'pëdi qa me thonë, dishysh, po më do këtë s'pak si e ngush sa për fillim, amo e mirë është. Edhe që kjo është e mirë, edhe kjo është e mirë. Mirë po Shqipe mu, po më pëlqen. Okej, pe marë qëton Shqipe. Okej, pe marë qëton, ose s'pëdi tjetë është fa me marë. Next. Okej. Qure me njerë Shqipe janisen me ardhë, disa persona këtu, direkt të une me hunger. Dhe me thonë, kjellu e Shqipe ti qetë njerëzit. Adin, dhe me thonë, automatik. Që ta Shqipe nuk jenë njerëz, që luin njerës real, jenë thjesht të programu. Amo, qatë atiri që mujnë me orë, që kje vojza, për shemëll është vojze e vërtit, që edhe kjo është, që me thonë, një restaurant i soj, nuk e di cili është i soj, haj, po më thëtë. Haj, me shpak, which is your restaurant? Cili është restaurant të ytë, për thëmë? Ta shemë që fa restaurant, ko kjo? Aha, okej. Po thot, a mu i me ta kalzu restaurantin tem? Okej, hajte ta shojmë. A mu i me qatruk me orë? Okej, mirë, hajte ta shojmë. Uuu, me njërët kuqe. Vesh, ta rajnë Shqipe. Ove, jo, të mirë poska. OMG, it's so cute. All red. Like red love. I thash shumë e bukur ku ka ngjyre kuqe si kur ngjyra e dashnis, si kur dashuri. Okej, dhe me thonë që që kje Shqipe është restaurant i kësoj. Aj tash, kalo bukur t'i vojz. Aj të s'ka, përshpak që shme dolljash, okej. Dhe me thonë Shqipe tash, jem të shku e të restaurant i jem. Edhe ku e ka mërë? Ku e ka... What? Ku e ka mërë restaurant i? A, që ku e në tonë pritë ta mu. Një tavë, vesh pak, dhe me thonë që tu Shqipe e kam kuzhinën. Që tu e kam një kësi, dhe me thonë për mu ullë për disa persona, për 4. Edhe, të njëshi e kjena Shqipe për me mujt me dekorue restaurantin. Unë e qyshu thash, në të ardhmen mujna me e prish qëtë murin. Që për shemull, e prej ki murin,
edhe mui me bon sell, mui me shit. Amo nuk mui na tash, sepse po thot ti duesh me mrej drejt e dita e 4-t. E dita e 4-t në loj Shqipe është, për shemol, për nën, kur të bëhet not, thjesht të flen, adhen. Edhe mun është me blit tavolin, adhen shumë sene, plët ka këtu që s'po mui kretë që të video mja u kalzu. Pas ta Shqipe e kena menyn. Menyn Shqipe e kena, për shemol, të kretë botës. Unë e Shqipe e kumë zgjedh menyn e Amerikës edhe menyn e Europës. Dhe me thonë, Europa, Shqipe, ka ushime tona, se najna në Europë, ka dhe me thonë ushime të balkonit, dhe me thonë adhen ushime tona, ishalla ka që bo pa pasull, se di, nuk e di amo, jënë Europë, qështë me thonë, qështu, dhe me thonë, Shqipe, që ta dyja ti kam, edhe kena pastaj edhe këta, dhe me thonë, që tu e kena shefin, shef thirën e kuzhinirat këtu, pastaj e kena kamarierin, ky operatori Shqipe që merret me ata që janë drive-thru, që vinë me kerra, vesh me marë porosin, edhe i katër tjo është menagjeri. Dhe me thonë, menagjeri Shqipe është që unen që ose du me bo na i kën menagjer, a i ma menagjën lokalin. E nuk duhet me bo kërkën menagjer, se për shemo që ose bëjën e menagjer që djallin për shemo, se që ky ko ka fonë si jem, ky pastaj mundet me ma menagju lokalin mu. Apo ulesh, apo të qes jashtë. Se këtu Shqipe mujnë me hongre dhe këta që lujnë me mund. Dhe me thonë, që s'munët kjo e qes jashtë, vlo. Okej, okay. Që ta dy Shqipe ti pranaj, edhe ti thëmë ku mu ullë. Dhe me thonë, duhet mi e kalzu ku mu ullë, që qëtu. Hehe, shikani Shqipe. Që ta shkëta vinë, edhe ullën të veni. Hehe, sa lezet. Oh my god. Shikane, e ta Shqipe du të me pritën e, dhe i sa ta morin porësin këta. Unë sa të lezeqme, hajtë merne. Oke, po du po thot një cheeseburger, të dyjat për dhe një cheeseburger. Dhe me thonë Shqipe, për momentin i kena vetëm që ta në dispozicion. Vesh hamburger dhe pomfrit. Në të ardhëmën që shuthash, i hapo më ushimet e tjera. Oke, edhe kjo djale ta shojmë apo porësit najsen. Oke, dhe me thonë ta shkruj Shqipe në këtë farfletoren, edhe niksi. Oh, po s'ka orë tjetër kush, okej, okay. Edhe këta dy Shqipe ti marrë, edhe ti vendosi qito, mirë. Edhe tashu në du t'mja një Shqipe me gatu. Dhe me thonë, po m'kallëzën qka me bom as pare, këtu me vendosi Shqipe pleskavicën. Edhe ku t'bond pleskavica, ndo këtë duhet me bom finish, pastaj këtu me e prej pleskavicën, po menej, me e prej domatën. Edhe pastaj, e është gati kjo farë cheeseburgeri. Edhe po më thot tash me vendos cheeseburgerin tjetër. Oke, qaj djali s'po s'ka pare. A pesha, të thash, kur s'ki pare më sajti këtu. Qure që farfemon? He, a kip? Sa e qila është arun ti s'kom pare. Ka dalo i vaj, se tipi moti e ke qil. A, level një mërku ka dhe kja ikse pët roki. Pët roki, o, mu djek njën. Ikse pët apur, ikse me bom ju këshur juve femnave që qa bën moshkle, ik. Ik se po ta prej fytin me këti, a i gore po. Ajde, apo dan me punu për mu, ajde puna që to, okej, një pleskavic. Me shpak, kom sit. Ajde, ullu për thëm. Okej, nuk e di që i vonsht të më këshuna është ta qysh po punaj. O, po s'ki ku më ullë, a, është full. A, gjinojt, s'ki ku më ullë, e ti vojtë, zë falë. Ullu në kom. Okej, me shpak. Dhe me thonë, aaa, dhe një cheeseburger ko me bon. Vesh pak, ta marrë mi Shqipe këtë hamburgerin, edhe ta qojna të që kje zonjusha. Vesh pak, që aspja jep mërë? Që a mërë cheeseburgerin ku e ki? Që a mërë? Uaj, vajz. Aja mërë cheeseburgerin, vesh pak, what? Aaa, kjo ko ka to e dash, e kjo bjëndina. Aja të bëf mirë. Oh my god, pingkom po ajkan, ku menu se vesh kalli ja pingkom, okej. Tja qaj Shqipe tash qësaj tjetërës. Eee, aje, të bëf mil t'i vajsh, të bëf mil që të, vesh pa, kena marrë revarda. Okej, a përshe, dhe me thonë Shqipe e kena hop level një, tash po thot nau ka hop ushimi Amerikan që kak si qip, që jenë si rejtha, edhe ushime të Europos, dhe me thonë Apple Strudel. Apple Strudel ndo këtë jenë të Austrisë atë Gjermënisë, dhe me thonë Strudel me mollë. Apo i kena, dhe me thonë, ushimet e Amerikës për fmi. Unë e Shqipe për kam qef me morë,
Që tonë që është Apple Strudel. Na shto është e mirë. Apëshe, dhe me thonë është e Austris. A thash, e dita, o, apëshe, jam i menqet. Sa vjet i ki me t'i vajz? Nuk e di që ako me, okej. Merra hamburgerin. T'ja qojna shipet që soj vajzës me flok gjel për ta. Ha, ta shipet ta marojna. Vëshpak, askom. Vëshpak, what? Vëshpak, pëse su... Ha, se au ku morë për osid. Që këtë djali po thot po du gulash une. A kemi mërë gulash në këtu? Bye girl. Ditën e mirë, pi tham. Shumë e mirë kuka që ke vajza, valla, respekte për ton. Okej, okay. Ta gatuj në shipe për një cheeseburger apet. Edhe një... Aje të olonti. Jam kuzhinjer. Shko ulu në tok. Ik. Se mu ik o vlo se më të punue. Merë hamburgerin. Edhe t'ja jopëm që saj vajzës me mirë. Këtë djali për dhe gulash. E gulash. Oh, që për duka këto me përzi. Oh my god, let's go. Po duka me vendus guloshin këtu, dhe me thonë, haha, cupa të guloshit. Oh my god, let's go. Okej, jam tu e zi guloshin. Oh my god, qyshu zika. Qyshu zika guloshi. Sa fort. Mirë, finish. Ta marrë mi shipe guloshin, ka për mërë? Ah, saj shishën po duke, vish pak tapus që djallin. Apo don... Gulash të Kosovës. Të shimë që ka po thëtë, që ku të thëtë ju se o, gulashin. Se këta fmin kanë marak veç me ongër saloma, vishla që si sen. Ok, s'ko ka të forë, s'po dika. Mere gulashin, ok. Dhe me thonë shipe, une duhet tash mui me eshti një shef një kësin pun, një kamarier. Kështu që kamarieri shipe kushtën $200. E une i kam për momentin 356, edhe me thonë muj me shtin pun. Që? Ti e trejnë muj me shtin për 500, nuk kam. Dhe me thonë shipe kuzhinjeri jem, është që kjune. Që kjo është kuzhinjeri jem shipe, edhe është level 0. Që do me thonë, une duhet me jam mush këtina që to me gjelë bërt full për ky me dit që shme punu. Për shembul, une duhet tash me punue, këshëne? Unë e thjesht ka me punue. E ky të mpa mu që shpo punaj mësot. Apo këptani? Okej, shkojnë ata shkëtu. Dë me thonë, inëto e po që shpo më këshyrë kjo kuzhinire. Oshtë të më këshyrë kretë që ka me bo. Edhe pas taj mësot. Edhe ky punën për mu. Okej, shtijem në fund këtë fashtrudlën. E marmi këtë hamburgerin për Leon. Leo pas ka përësit. A, që kjo djali. Merre. Vesh pak, që shumë kjo djali pa pare, është e ongër? O, është të djek ushimi. Po, më djek ushimi, po ku mës me të djek ushimi, o vlo me këta dy... Vesh pak. Oke, dhe me thonë që i pej ku mek që ata dytë piserveri se thjesht u përzishin këto. Ta shapet në qiti dhe me thonë pin fillim. Adin shkua ku se ka një kata. Dhe me thonë shipe, që shumë thash pare, se sënë mujsha. Tja marim shipe këty në përësin. Një tavolin për dy, po thot, vesh pak. Ullë në ju lutëm që tu. Dhe me thonë në shipe duhet me punu vetë dhe sa ti shti punturët. Këta shti kamarierin, kamarieri i thët këty në kumu ullë, apo këptëne? Oke, ta shumë i ta shka pëdën këta me hunger. Nuk e di pëse s'ka shumë zonë kër për jemi mrena. Ta bëjna pak që shto. Ta shumë qka për përësitin, që kanë me përësit vlo, që ta sena që i kena, aden. Gulash, cheeseburger, mirë. Oh, hajtëni, mirë se vini. Sa të lezeqem. Hajtëni edhe ju që tu. Qa ashtu. Tash, na po e mësoj na shipe kuzhinirin që është me... që është me punu, e. Shtinje këtu, do me thonë gulashin, merë këtë tjetërën. Këtë tjetërën më do këtë ke për me shtinë në furë. E ju. Ku ka... Okej, që gulashin është të pun. Këshurë që është punuot, okej, kuzhinir? Këshurë që është punuot edhe kime punu ti për mu pastaj. Qëto? O, një gulash, a, dy gulasha, a jo, kjo është cheeseburger, mërë. Mërë, vendose këtu, edhe prije.
Pastaj besoj që është goti. Tani e morrësh këto, edhe ja çesh çaj që ka porosit, që ky far me syza. Pastaj ky tjetri ka porosit gullash. Edhe këtina ja çojna. Çe, tash ja morrim porosin këtyn e dyve. Perfekt. Ku ti ja morrmi porosin, porosia na vjen këto. Ja bojna që shto. E prismi. A peshe, okay, edhe pak shqip edhe mësej e kuzhinieri që është me punu. Çe kuzhinier, që shto? Edhe ta rriti rrugën, ish mos tanin. Okay, niksi u bon, e morrmi. Oh my god, qive që shumë tu asi sikur jem t'ju mësu edhe juve që shme punu. Ok, besaj që kjo e kam su tash. A kam su mërë kjo qenja, alo. Ha, mja marë pjotat, ok. Alo, po dojnë me ungrën e sena? Ec mërë mërë... Can I have... Alo, po dojnë me ungrën e... Po mërë që shjo, punë për juve jem t'u punu këtu. Iq mos t'ja unin. A, që u mësu? Qërë e sajle seqem. U kam su me punu pasha lojen. Oh my god. O shumë një loje mirë shqipe. Valla, mu mjë ka lëzut drejt më ka pëlqy. Sepse kine me po, se qka qka, kena me bona këtu shqipe. Ok, tja jo pun këto. Tja morë mi pjotat këtu në dyve. Êsh pak, ok. Alo, po den me përësit në sen. Ok, s'ko lidhje, përësit një sot dëni. Dhe me thonë, kjo vet pëmer ka letrën këtu, ha? Pëmer ka letrën edhe thjeshtë... E, pëdur një kësi. Mirë. Dhe me thonë, shumë bejini të ongër. Po me nej mirë që po hani, a mo parës po mjepni. A mjepni në fund. Masë që në piktu në... Ok. Me nëzis pa presë, shqipe, me e bon upgrade këtë lukone, se adin është shumë fështirë, shqipe. Dhe me thonë, këtu është teleport home. Vesh pak. Restauranti, që tu shqipe i kjena, për me bon upgrade restaurantin. Shikane. Këtë që ta senat që për ishini që të pusht, shikane, për me pagujt me kartel ata, adin me kartel bankës, jo kështu cash, pastaj me qitë karikat bebave, pastaj me e marë edhe një pronë, temën, se unë në Shqipe, për momentin, nuk muj që qitu me bondishka, se nuk është pronë a jeme, është pronë a tjetër kujtë, unë e thjeshtë pronë a jeme është sa për ishini që të vendin, adin që të kvadraturën qitu. Pastaj, vendin e tret, expansion tjetrin, food truck, drive-thru, adin shumë sene, ka, këtu kena edhe muzik për restaurantin, edhe qështu me rallë. Mirë, i poska bon kjo këta, dhe me thonë shtrudel, tja qojnë ana që tine shtrudelën, edhe këtine, qështu, këta dytë poskan hunger, collect dish, oh, në që, mi dhanë parët, 19 euro, okej, dhe me thonë shqipe i një toj po, se nuk është qaq lit me fitu porën, si kamarjerë. Se jo thashu nëse kjo loja unë shumë realistike. Sepse ti me 20 euro, 20, 20, 30, 50, 70, ki me fitu porën. Dhe me thonë shqipe, unë në tash me 180 euro, o, pas ka orë të kush, a pëshe, vesh vin njerës. Vesh pak, a i prej ka këta? Po mëre, okej. Dhe me thonë, shqipe, qka po bëju në tash, është, që e mërë në ku i thash më ullë, merë i dishës 24 mi dhanë. Tash vinë tjerit, e për dirë sa vinë tjerit, shqipe, unë po kam qef me këshyur me ble një tavolin që kushton 50 euro. E ble shqipe tavolinën edhe tash ku me vendos tavolinën, për me hunger. Po kam qef shqipe tavolinën tjetër me vendos, ndiku që të naltë, që shtu, edhe pastaj me vendos karika, chairs, karika të lira, të thjeshta. Po i vendos me qita shqipe. Besej që mu i mi vendos një qitu, edhe tjetërn shqipe me vendos qitu. Arsyja pëse s'pe vendos e shqipe qitu, është se penzon rrugën, se po kam qef sa ma bukur mu kon. Besej që është mirë. Pi thirë mi edhe këta tjeri tash, edhe pi thojna mu ullë qitu. Qishtu? Tja morë mi porësin këtyn e dyve. Tane, kjo është tu e gatu vetëm këtu, super. Qo më kjo vojtë të në kjo? Sa e mollë e kuka. Këshirja muskujt, okej. Let's go, let's go, let's go! Okej, shumë bukur shqipe. Have that customers, okej, kena krytëm. Okej, është bon not tash. Mirë për une me sa di mu edhe notën me punu. Nuk kanë shkur një farë problemi këtu. Ta presmi gulloshin e po s'ka bon. Merë ti të bon fëmirë. Anë zotri, të bon fëmirë. Pastaj pomfrit, okej. A përshë shqipe,
pa tjetër duhet edhe një kuzhinier me e morë, pa tjetër, sepse ky po punon, ama jo qa shpejt, se është vetë një shkriti, s'ka faj. Mirë, ta më thonë t'ja morë mi porësin këtyn e dyve. Edhe ky tash punon. Ok, edhe qëtyn e dyve t'ja morë mi. Edhe kamarierin duhet me morë shqipe gjithqysh. Vesh pak, sa po kushton kamarieri? Kam e 200 po kushton. Ok, ta më thonë na duhet shqipe edhe 100 kësifar euro, apo dolar. Për me punue, super. Mirë shumë, gulosh e na u bon. Ja qoj na kësaj vajzës, luja vajzë bë gulosh, ha? Banft mirë, edhe kjoj borri vet gulosh. Okej, okay, t'ja marrë me këtyne dishes. Alo, po përësitin, okej. Okay. Qëto items, që a kena këtu? Aha, këtu do me thoni kena shqipe që mujna të ardhmen me i vendus pjata tjera. Për shemo, për momentin a i kena pjata të thjeshta. Edhe këta pirunat e lugët i kena të thjeshta. Mirë po në të ardhmen, do i bojna krejt senet më të furta shqipe. Sepse, sa për fillim, apo thëmën e, qështu është do me thonë biznisi. Këj hamburgerin, e ja jopëm këtine. Gulloshin, ja jopëm këti djallit. Një e i polshtru dhe lëky pëdën, që e sa është të tamaru kjo? Mu i edhune minimu këtina pak, se gjina, ajde. Shune shqipe qëfar shefi e mune, ajde të e po, ku kini pojo kësi shef? Me të një muë, edhe kamarjerë edhe tonat me i bun. Okej, okay, u bun që kjo, take out, merë, shtrudlën. Edhe jep ja këtine, super! A, mërë zët, i shala vjen na i VIP. Mërë shqipe na i VIP, na i VIP bese që na e pajpore. Ha, na u kanë hop, dishka. Yes! Na u kanë hop shqipe, një far ushimi i Europës që është i Zvicrës. Ushimi i Zvicrës që është si loj rolode, nuk e di që farë është kjo, ju Zvicrën të nashtë e njifni. Dhe me thonë shqipe në gjdo shtetë jenë disa ushime tradicionale që vesh qaj shtiti i bënë. Si Austria që e ko shniclon, Gjermania, dhe birra, dhe sene, adin kështu. Dhe me thonë, unë e po kam qef shqipe me e bon që të American food që është me qip. Shumë është e mirë, edhe po e marrë që tonë. Onë është e Amerikës, dhe me thonë, origin nga Amerika, perfect. Okej, t'ja marrë dishes, perfect, t'ja marrë këtu në dishes, bemi parat. Okej, okay, parat për duka, mi marrë qështu, ha? Tavolin. Collect dishes. Oh my god, pse nuk i kap ka? Collect dishes. Alo, po përësitin e sena. Ua, ja, unë kësha shtrudla, që busat. Një tavolin për dy veta, po mëre? Një që më zdanin, që? Qëto? Edhe këta për dënjë shtrudel. Oh, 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 shef, shtrudel, sa ma shumë shtrudel. Shtin, sa ma shumë shtrudela. Okej, okay, shpak, nuk e di shqipe. Kja që është kur s'ka muzik këtu. Më shpak. Besej se tash po njën pak ma shumë njerëzit. Më falni, po s'pëdja zvet sa mjallon zonën. Okej, okay, ka pregatit shtrudlet. Merëti një. Merëti një. Qashtu. Ajde më rëzët t'i bojna. T'i bojna shqipe. Kom pas shef edhe një kuzhinier me marrë për kuzhinier i shtrajnët. Kuzhinieri 500 për kushtën. Dhe me thonë këtu për qëtë shqipe edhe qyshon qef kuzhinieri. Në toj po, kuzhinieri është në qef. Po s'ka mundësi mos më konë qef kuzhinieri. Edhe po mujshë a me qitë pi punës që ka në fire, ose muj me qitë në pauzë. E s'ma shfar pauzë? Po në aty. Po nëse fillimi i punës. Collect dishes. Ah, faleminderit. Faleminderit, okej. Okay. Ah, super apple strudel. Ja jopëm kësaj. Qënë e shqipe këta qysh do, kanë që ju thash këta me qip. Shkane sa të bukra. Oh my god, edhe sës po s'kanë qitë. Edhe sës. Jo bëmft mirë, edhe bëmft mirë. Qysh ti pahane e kjo djali? Qysh i po s'ka buzët si... Pfff, okej. Okay. Okej, okay, hajde një. Edhe ullu një qëtu. Hajde be një kamarier, sa ma shpejt një kamarier.
Po na duhet një këmër jer. Me nxis po pres me bo upgrade këtë far vendin shipe. Po kam qef me bon shumë të mal. Kene me po që shka me bon pasha zotin. Kene me thon wow ta olan qështë ke po se qështë ke bon. Mirë po shipe kjo është dita por apo videoja por si. Apo këtani në restaurant shu që nuk mui atë që i furt mu bo me njëher. Edhe kjo po dan kësine. Hajde ku që njerë luj bëllë thot pak ma shpejt sepse ha që kjo me grune vet apo me mutre nuk e di ku shon. Nuk e di pse s'm po mui mja mor që shtu be. Po po duhet me ek maus e ne me shtyp me maus. Golash cheeseburger. Jo s'po du me gatu s'po du me. Oh my god e shtypa për me gatu. Onion rings merre. Ha 100 dolar mi ka dhon po thot që e ke kry questin e ditës. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Tash i kam 270. Hajde. Oh, djeg. Oh, këto djeg. Këto djeg për pak shipe pleskavica. Merre. Merre ja porosin që tyne. Bema golloshën se po ftohet se sa ti ftoft. Mirë. Okej, okay, atë shipe pra po e shtina në punë. Ni kamariero. Kamarieri. Sa i lezeqe. Okej, okay, let's go. Let's go, ta shetë që shpja o merë porësit. O, kamarieri pi hika dhe pjotat, që janë palo, për me shku mi lo. O, që që shi merë ka vet? Let's go, man, sa fort. Okej, mirë, të me thonë shive super. Ishalla nuk i merë kamarieri edhe parë që ja lonë aty. Mi kopajt se mu mi kanë lonë bakshishë. Mirë, dhe me thonë shipe, dhe që tu jena mirë. Tash une, po këshyri shipe qysh me vendosë edhe një tavolin që tu. Mirë, po kam qef shipe me vendosë një tavolin që tu. Po, bese që është mirë, se është fillimi që me thonë i biznisin, lo. Një tavolin po kushtën 50 euro, pelojnë që tu nalë ta mund është me melon. Po, mërë pëse ju. Që, super. Ostaj... Ok, për karrika s'kam pare. Muj me qitë kësi karrika që rrish pin kom. Që si shumë të furta. Amo nuk po më spas në pare. Ski po thët cash, anë edhe s'ka lidhje. S'ka lidhje shipe. T'ja marrë edhe unë e porosijat. Se muj edhe unë e mja marrë. Qaja qashtu, super. Ok, anë shtë ora 5 i mas ditës. 6 të bon tash. Që sa shpit po bon të mëromje. Hajde një sa ma shpejt, hajde kamarier, luj pak ma shpejt. Gutu pak ma shpejt, ec. Ju bon fmir, ju bon fmir, ju bon fmir. Më vot qefi që pjë po qenë goloshi. Po on është prej pi balkonet, po. Jo pi balkonet që e kanë maru në balkonin në konë. Jo, në balkon, në shtetet balkonet, okej. Me arja por, okej. Që goloshin, kamarier, ma shpejt. Qyre, që shefi me kop. As po të vjen morre, shefi me kop goloshin në vend të i, ha. A ke po mërti gulashin mo? Bëne ma shpet gulashin. Bëne ma shpet se ty të bëj gulash. Edhe ja qaj aty në me ongër. Okej. Dhe me thonë restaurant të jem shipe për momentin o që ky. A bën me dit ku e kam shpinune. Vish pak, qëkajnë shpiteme. Shpia jem e ku ka që kja. Mos më ka orë në i zarf. A, që më përmuj këm edhe shpit rej me bli. O vlo, që shmaru në... Spo, s'ko ma... Edhe në shpi teme, po duka me bo upgrade shpin. Spo, s'ko ma s'ko me fjet. Shyre mërë? Po në kukon fikan mërë, në kukon fukaro. Po s'na me jetë beqar një 100 vjetë disa të bëjpore. Okej. Okej, shipe, e në to e po shipe se shka do me thonë kur s'ki parë. Okej, njës... A i në të pënu, a i në të pënu, më bënit të pare. O, keshin unë e marë, keshin unë e marë të kesh. Ti vesh qaj aporosit, kamarier. Vesh pak të pushaj që të... Pushaj se... Dhe me thonë shipe 45 dolari kjena. Merja pjotat, qashtu. Super, 71. Jem të prit për Apple shtru... Një tavolin po thot për një person. Po për një person s'kemi o oq, po mund është më ullë, që të mund është më ullë? Që të mund është më ullë? S'ka lidhje. Qështë, a po s'ka leon plaka, po t'i gjenojt. I po s'ka dek plaka vetë. Ku po ullë është mërët e nalë, tas mërë që të ullu? Oke, dita e katërt.
është pak, sound effect-i është kogja i madh, outdoor-in, okay. Da me thonë shqipe, apet kemi hop dishka, ushimi i Europës, çaj i Zvicrës edhe uj. Pe marrë shqipe ujin, sepse dikush i etët për uj, është i etur. To serve drinks, place a fridge in your restaurant. Për me shërbi po thot uj, duhet me vendos një friz në restaurant. Friz? Vesh pak. Të me thonë që tu koka new. Jo, kjo është të shka, invention. Ah, që frizi? Let's go, baby. Vesh pak. Frizin me vendos që që tu, diku. Vesh pak, jo mërë që që tu mu i meshti. Që mërë frizi, pos ka vend. Që mërë? Okej. Okay. Dhe me thonë po mujshë edhe me kartel. Jo, a, që tu po mujshë me engjiros venden. O, oh, që mërsa ngjyrat. Po mujshë me engjiros lokalin. Oh my god. Pasha zote shqipe që ke loja shumë po s'ka pies. Po s'ket me po shumë pies. Që mërë fafema në kjo ludi. Okej, okay. Ej, hey, never, a. A, je mërë tikton? Më shpa, që ka mërë kjo plak i kështë? A, po s'ka hunger. Mirë. 150 shqipe i kam pare. Vesh pak, a mos ka orë dikush këtu? Jo. Unë e shqipe tash po... Oh, ka orë VIP-ja! Ka orë VIP-ja me femën, ku shomër kjo VIP-ja? Oh my god, po thot një tavolin për dy. Aj, pas kënë zonë, a? Aj, pas kënë zonë. Ajde, ajde, urno, urno, të restaurant e maj mirë, të tavolon të abazaj. Të tavolon të abazaj, të restaurant e maj mirë. Ullu, ullu, qëtë, ullu, qëtë, qëtë, që mu i më shpet liraj e ti të fam shmit? Ajde se paska ven, e që tu. E që tu ti i fam shem, që që shpo vizlo, ne i pasha rap, që far fema paska kjoj, bravo të këfta. Koke i zotit i me lollen, shumë i zotit koke. Ta shoj, shola nuk përësit ish dishka me milion bakshish një 5 miro, se ju keni pare. Që gulash, oke okay, mirë, merja pjatat këti far, okej, okay, qështo me loqe. Ta shoj që po merë kjoj, a, uj, qësh më i fam shmi uj me marë. O, oh, që qapi me i bëshë mërë kamarierit? O, kamarierit, që mërë sotë së bëtë? Që mërë po puthët me kamarierit? Oh my god, marë jazis. Që mërë së bëtë apëshu? Oh my god, që mërë pia aty, o? Me shpak, që mërë të bëmë mërë këj kamarierit? Që e të puthë? Oj, nonë. Oj, nonë, që shmërë këj aj zibidi? Esmërë i aty, mërë se pëtë qesë për i punës, ma marë jazis, mërë... O, zotit, vraf, që pos në ashtin pun në si ZBD pa i qit betan, okej. Okay. Oh my god, shqip, okej, okay, VIP, ja, po thot qysh mërë, uj, pos ka mërë vesh. A, tash në ashtë ta përësit di shkat mëlle. Që pa përësit ish? Kje fem në përdo asi onion ring, sa? Kje borë, po thot, unë s'po du kur gjon, a? Hehe, pos, ka, Gjakovar, ku ka kjo, s'ka pitina kur gjon, hish. Ska piti kur gjon... A ka uj në friz mër? A jo po një... A, kështu pe mushka me kësi farë gote, okej... Okej, përna përna, qaj ashtë rudlen... Ju bëf mjë gëllashe... Vesh pak! Ta këshyri shqipe une e mos pëmuj me qelë, menuja, të reja... Vesh pak... Jo jo, kjo është e menuja, të me thonë... Une shqipe, për shama për du... Aha, për me qelë menuja ma të reja, për thotë duhet me pas level 4. Po level 4 jam mërun. A jo, mos jam level 3, pret. A, level 3, ku kështë na, okej. Okay. Ska lidhje. Mirë. Në shtrudel, okej. Okay. Ta shqipe na duhet me e shtin punë edhe një kuzhinjer. Sepse kuzhinjeri, adin... Po për në në amë na duhet edhe një, se ta shpështuhet punë na vlo. Vinë ma shumë njerës, apo kërtani. Që porët, fajnë ndirë shumë. Që kjo VIP ja shqipe ndokët. Alo po përësit, yes, që ashtu pe VIP. Përësit mërtina i sen tash, mëse levesh këtë femë në tonë. A bën po thët me mërë një hamburger. Po mërë, a bën, qërës bën, a, erdi kush. Ajde ti vajs, mëse qitë guon njerë se ta kap qeni. Ullon, ullon që tu, a, që ashtu. Shumë bukur me ogjen, ullon që atje. Që api shesh mërti për mas femnës, uop. Femna duhet për... Ne, saj, ec, ik. Ullno. Ullno dikun, vesh pak, që tu na duhen shqipe dy tavolina, vesh pak. Atër, pro... Do është ta shqipe kjenë se me shtin pun një kuzhinjer, po... Sëm po moj tonat me njerë mi bon. Pi vëndohë se shqipe që tu një atë dy tavolina. Qështu? Edhe... Me mujnë të me thonë me bon pun ma shumë, 32 euro. Okej. Okay.
Mësh pak, qon është që kjo njëre, be? Që që kjo qon të ojës që kjo sen, e? Një tavolin për dy persona. Okej, okay, që të ullë, no? Qashtu? O, oh, kamarier, leje tjo kamarier se unë e mirë mata, e s'ti knina. O, oh, po, s'ka vena, lo, qëtu. Do me thonë, shipe, me sa unë e pe kuptoj, kur t'i vendosi që tu katër tavolina, ka mundësi vinë katër persona. Adin, se qaq sa po ka tavolina, po me ne ka rika qaq po vinë, edhe është e vërtit, edhe një trole. Ake, okay, po, për shumë vjen një familje e modhe, edhe thejnë për 5 persona. Tani ajt kamarier i merë ka rika dhe piti tërkun, për me rimbush, atëfar kërkesen. Oh, që mërë VIP, ja alo, po përësit, VIP ta zemën. Që se lenë bakshish një 5.000 euro, në thash, ik piktuit, ma mirë. Oke, okay, merja porësin që shtu, merja porësin, shkruje që shtu. Që shbe ujtë thje, që shbe vajzja me shalë në pik të verës, ek ma më këtë shalën e moces, edhe në të gjusë të moces. Oke, okay. Ha, që uj po pikja, të bon fmir ujo i vajzë, po, a vjet uj me pi. A, ah, lo po dojnë me porësit, oke. Okay. Mirë, on të bo puna, shipe. Puna është super, po ejtë ka dal. Okej, okay, mirë. Okej, okay, mere onion rings në Tauland, edhe qaja që saj vajzës. Edhe pse, po s'ka porësit ky, po ne ja që vasaj, o zë, sa palidhe, u deshë ti mja që se kjo pima irë të ka porësit. Okej, okay. Ja mora porësin, ku përshkan? Ja mora. Qaja ma shpejt. Atër shipe pra, po kam qef. Sa porët! Servi. Claim. What a zemrën! Oh my god, shipe. Vesh pak. Ky VIP-ja o shipe, VIP-ja. Kur po të vinë ka në lokal, edhe po ta vlerësuj ka lokalin. Po thot shërbimi ka qenë shumë i mirë, 4.7, do me thot dejnë 5 në shratingi. Ushimi po thot ka qenë 1.3, eksperienca po thot me muzik, as... Pa one mërë se saj e kumë qenë lokalin mërë tipo më ka... Do me thonë shepe kur po të vinë ka najkush, po tjep ka dhurat edhe. Aji, sa furt, edhe plus më ka dhonë bakshish me pare, plus edhe 29 dolar. Qa ashtu? Okej, okay, kena 269 shipe tash. Po kam qep shipe kësaj here me prit desa të bëjmë 500 cash, adin 500 pare. Shu që peshtu një videon desa të bëjmë 500. Okej, okay, dita e 5, vesh pak. Okej, okay. Po s'ka adhe kësi pije tira i shipe, kësi drinks me portokal. Une po kam qep shipe me marë që tonë të Zvicrës. Okej, okay, jo mërë skoka e Zvicrës, skoka e Austris. Nese, e Austris edhe e botës. Do me thonë, edhe ti të kush po e bojnë ka. Okej, okay. Mirë. Ate pro, shipe, po e shtu videon dhe i sa ti bojnë a 500. Oh my god! Që kush ka ardhë shipe? Influencer i bjerë, që merrat me YouTube, me TikTok, me Snapchat, që është i famë shumë në përrit e sociala. Pasha Allah, një influencer. Oh my god, isha Allah ko pare kjo varë me Ylber, po ko ka asim duket. Nese, isha Allah na jep, nashta ko pare, me babën e vetë pësë ka orë. Okej, të më të shqipe, gati jena me i bon 500, 467, edhe shqipe kena marë, dhe me thonë dita e 5 të kry. Dhe me thonë shqipe tash mujna me e hop, që është kja turtja. Dhe me thonë një ushimi Amerikës, që është turte. Amo, kja turtja më duke dënë tjetër shka. Këtu kena ushimi në Europë, ma mirë për morë me turte. Okej. Okay. Oh, ka ardha pet një VIP. Let's go, baby. Okej, okay, ti bojna dëpore, që ka morë kjoj influenceri? Ka morë një uja. Dë bojnë fëmirë be influencer. A thonë mos jam unë e mërë nese, unë e zvish në qishtë. Oh my god, VIP, okej. Okay. Inshallah vjen shipe. Kur shkruan shipe celebrity i bjerë që është i famshëm internacional. Mundet më kone edhe Ronaldo, Messi, adin kështu. Jo me ftyrë, po në qatë trup, apo këptane.
A bërë me dy pëse shumica po morin uj. I bom shipe 500, ta shipe është koha për me e bom një waiter 3. Hajde me kismet. A pet, ka orë një influencer. Oh my god, kush është më ky? Mësë është, mazje ka këtë shpejtësin e shpejt. Mësë është e flesh, jo se... Nuk e di kush mund të më konë shipe ky, amo. A bën me ditë ku është edhe një kuzhinier mërë? Oh no! Oh my god, e pos na shti... Oh shit, e ku më shtijen kamarjerin. Oh my god. Okej, okay, mos u mërzit mëse bën edhe kë. Qa kom qa po ku kotna. Dhe shpak, me dosh me qit pi punës për shemë një kamarjer. A u mje pare mu, po mene a mi këthen që ato. Jo mërë s'mi këthen, s'bese që i këthen. Okej, okay, ajtë se s'ka lidhe shipe. Dy kamarjera i bjerë që pak pënojnë ma shpejt këta. A pëshe? S'ka lidhe shipe, nuk ka lidhe shipe. A mu apet të është mirë valla. Ajtë që pini maj që ti na shpejt. Pini maj. Se kjo deri kur të pënon vlo. Po na pak ma shpejt. Merë cheesecake-in. Që unë e saj shpejt jam, a pëshe? Qërë unë e saj shpejt jam. Take out. Chop, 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 chop. Qashtë të, cook. Perfect. Qaj të këshirë mërti? Ka për punë? Së po të qësë për punës? Okej, bëse që u bon shqipe onion ringse, ja jo po më kush ka lyp. Okej, ka lyp kjo i famshmi, ta shem sa pare po më jep shqipe. Ajde ta shem sa pare. Dhe me thonë shqipe ma zekjena level 4, une muj ta shme me bon të shka. Une muj shqipe që të murin që po ishin e qëtu, muj me e shqit. Dhe me thonë, a, okej, vesh pak kjo muri, po shkoj ka komplet, ashka, vesh pak prit. Tja bojna shipe move, a, kjo komplet, dhe me thonë, ajnë të e po. Dhe me thonë, muj me e silë ose muj me shit. Unë e shipe pe hiki që tonë se s'pon pëlqen, adin qysh është. Kështu që po ja bojnë sell, edhe që soj po ja bojnë sell, edhe që soj sell. Dhe me thonë, veni pak maj gjon, tash, a pe kuptëni, edhe që soj sell. Qe? Ta shën shveni pak ma i gjonë, që? Qa që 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 bojka? Merri porët. Mirë, collect dishes, që ashtu? VIP-a po do gulash, a? Okej. A, që s'po vinë mishteri ma shumë vesh pak? Për me ardhë mishteri ma shumë shqipe duhet me e vendus një farë posteri jash lokalit. Për shemull, që tu? A jo? Okej, s'po bojka, këtheu. Okej, dhe me thonë këta është të kështu po vinë kanë vetë. Mirë. Qishon puna këtu? Okej, gulosh i goti. A bën më vlo me ditë dy kamarjera dhe une po du të me i kopë senët. Ku, ku. Dhe me thonë shqipe edhe këtyne po ju rritë ka leveli. Dhe me thonë shqipe këtim kamarjerit e... Level 1, ati tjetëri 3 dhe kjo 3. Që i bjenë ashtë ku t'ju rritët ma shumë, bëhët ma i shpejt. A mu apet është mirë kur t'ki ma shumë kësi kuzhinira. Valla shqipe pasha zotin t'ybe e kun po, që e prika për kamarjer. Unë shqipe e kun pos për kuzhinjer, valla. Mirë po e kun prik gabim. Vëshpak, e kjo qa po bën këtu? O kamarjer, mere a mërë përësi! Vëshpak, përësi t'ja ka mërë, po nuk e di që on t'u prit kë qytu. O ti, qaj t'u prit mërti këtu, qaj t'u ik... A, është e prit mja morë porosin. O, ta zemrën, falni, falni se allune për gutë në ka pak, shefi për gutët, për s'ka faj edhe shefi, se se kom letë edhe unë. Mere këtë cheesecake-in, edhe jepja qëtina, super. Ky kamerjeri tjetër për pret këtu, për me morë porosin, këtë rolladën, edhe mja që ue, okej. Dhe me thonë... Jena të punu shqipe, jene të e po dhe ju, jena të punu. Vesh pak, me dosh për shemëllune me i bom, me dosh me i bom 500, po kushtoj ka 145 robuxa. 145 robuxa, po kushton, me mor 500 cash. Une nuk e di sa robuxa i kam, këta robuxa shqipe janë me pare kështu një trole. Hajt po i marrë nosht. Apo ki qef me i blip. Ajtë po mërë, nashë, s'ka lidhe. O, që sa porët mi ka dhonë ky? Let's go! Oh my god!
s'ka pas nevoj me ble Robuxa. No, shmarajt, në rëtësot. Ajtë se s'ka lidhje. Kryesore Shqipe? O, ky fari fam, shmi sa parët po t'jep ka. Edhe ky tjetër ka me më dhonë shumë. Mirë, atër Shqipe është kua për me shtini kuzhinjer 3 me pas kujdese për shtini tjetër kanë. Eh, një, dy e gjys. Let's go. O, po thot edhe ky duhet me t'po që shpo punën për më mësue. Që shbe vla dhe ty me t'mësue. Okej, okay, ajde më t'pësaj. E marrësh këto, e veshtoj edhe veshpresësh. Që shto bot golashi. Pastaj vinsh këto, e shtinsh këto edhe presësh. Në ndërkohë që kjo është asit i mujsh pak me knull. Vesh mësat një që më zoni. O, që më dha pare, ky i famë shpi. Më ka thonë, dishka, vesh pak, ta më thonë, 4.4 në shërbimi, 1.5 ushimi, pa anë edhe ushimi... Ushimi... Në! Që më ka thonë? O, tako! Vetëm pak, mos më thuj se më ka thonë menu në tako, su në tashmuj me pregadit tako. Super rar, shumë e rol është kjo, po thot. O, më dhek ushimi. Eh, tash e marrësh gullashin edhe jashtinsh nguj ati... O, që kuj tjetre! Let's go! Let's go, men, sa paret jenë t'i bu. Vesh pak, kuj nga mja qu, gullashin? Okej, okay. Merri paret. Mirë, atër shqipe pra, t'ja marrë edhe këtina. Super, vesh pak, tashem që anë a kena pru. Okej, okay, ta shqipe për mujsh na me e marrë për me shqit hodoga. E marrë me hodoga se t'mirë janë hodoga, t'valla më pëlqenë. Ajde. E, tash duhet me mësu këton qysh me asë, vesh pak. Merri këta, kamarjerës, thirri mull dikun. Okej, okay, ata shqipe unë tash po e ble një tavolin, edhe po e bëj një, një tavolin për një familje. Që do me thonë, pe marrë një tavolin matë mirë, që kushton $100, a, sa e madhe, okej, okay, s'ka lidhe. Edhe po e vendosi diku, diku shqipe qëtu, jo, qëtu, sa aty mos t'i pengën, jo mërë nuk i pengën tjerëve, ja po i pengën, a qëtu. Pastaj, po i marrë dhe karrika të mira, jo të mira s'ka lidhe vla për karrika, a që si pi marrë. Edhe po ja vendosi shqipe një qëtu, o, vendosë, o, burë. Një qëtu, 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 qëtu. Dhe me thonë, ta shqipe është që kja tavlina është për familje. Apo kuptoni? E ta është nashtë ta vinë... O, Lionel Messi! Leo Pesci, tonë të... Pasha Rob Messi ka ardhë! Ta o zemën! Leo Pesci... Leo... Lionel Messi. Ullu këtu. Ullu këtu. Ullu Messi! Messi! No way, bro! Ta o zemën! Ta o zemën, Messi! Qa po morrësh? Mosëm thuj që po ten me morë tonë të ta. Okej. Okay. Leo, Leo, Leo Messi. Oh, let's go, baby. Shumë jam i fa. Qënë shqipe, qënë shqipe kush më karë lokal. Ani po thënë, jo ta ullon ti, nuk konsht i famshëm në restaurant. Qështë jam i famshëm? Qërë kush më karë lokal. Yes, yes, yes. Oh my god, let's go, man. Let's go. Adhem paskarë me shok të vetë. Vesh pak se pjanja. Që ky mundet më konë, nuk e di kush janë ky. Që ky mundet më konë, nuk e... Mësë është greve të anto... Jo, sash. Ky mundet më konë, nuk e di kush janë. Ky... Leo, Leo, Leo. Me ndresën e Argentinës ke ardha. Ane, ajtë se s'ka lidhe. Dhe me thonë që ky shqipe ka me milion. Ja, 1 milion euro ka me milion bakshish Messi. Sepse me bëmës milionu në jak në jatë kojnë. Leo, beshi ton të ta. Okej, okay. Mirë, mirë, mirë shqipe, mirë. Që shbet, oh, këton duhet me mësu. Mërni me unë në jam a bitë krejt. Duhet me mësu këtë kuzhinirin. Për me ditë ky. Vesh pak. Okej, okay, mirë. Qështu, tani është ekon këto, e vendosëm këto. Qap, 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 qap. Edhe qështu. Ta është mësaj unë të iqë më stanin. Vendon se këtu. Qap, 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 qap. Edhe këtu. A pëshe, son shumë e shtirëve, e mësën me njerë. E mësën me njerë, pasha zotin. Qështu e këmësu këtë tjetërin edhe ty të mësaj. Qështu e abon qap, qap. Okej, okay, e shtin këtu një furë. Pret pak dhe sa ta ban furra. E kam furën shumë të mirë.
Edhe bën fry. Ah, salçiçe. Salçiçe po ku po dukon sikur asit të Okej, okay, ku të bën salçiçe ti vendos këtu, edhe i qet pak ketchup. Ah, që të marr mirë ketchup. Move mouse left or right. Vish pak, move mouse left or right. What? Ah, what? Move mouse left or right. Qon shtu më thonë, be? Po thot mouse në qajen në të mojtë në djallë. Po në të mojtë në djallë, më jem të qu? Vish pak, qon shmër puna e këti? O vlo. Aha! Që shtu për duka? Okej, okay, më falni shqipe, valla. A u mësu kjo tash? U mësu shqipe. U mësu, qashtu bëjna. Qashtu bëjna. Qa ja mesit, qa ja mesit. Mesit, mos ma leni mesin pa buk. Meshi. Okej. Okay. Ani ju bën fëmir. Qa ma shpet. Kush më ka në lokal, pa ndej shumë mesi. A bën një foto? A bën një foto, Meshi. Okej. Okay. Mirë, atë pra një tavolin. Okej, okay, a ka tavolina më mërë? Po, ka. Mirë. Aha, unë e pos në alo për me gatu. Pse mërë? Aha, i pos në marrë dë letra që duhet pa tjetër me i kry letrat. Okej. Okay. A petë për duka që shtu, e? Alo, pos në unë, a? Kuko, vlot, kitë këta përësia, tu një pos në marrë. Mos e a kaj në mërë. Dhe me thonë shqipe që tërë park ma i rëti ku morë keqa ta letra tune, tash më ka njetë ndurë, apëshe, okej, okay, tash s'ka mu. Mirë, që a kështu thonë shqipe une tash, është se në të ardhmen, po me nejnë videon tjetër ka me e përish që të murin, edhe ka me e ndërtu murin dhe që tu, qështu, ka me bo matë ma. Amo tash s'moj se ku mblit token, alo, së është pro në jemja. E mërë kamarier, që pe këshyri shmesin? A nuk përdo këtë që është aja? Sa serios. Oh, iki, okej. Okay. Mirë. Celebrity. Ju tha shqipe, kur shkruan celebrity, jo është i famshëm internacional. Dhe me thonë, që shto? Qa kështu thonë shqipe, në tash është se që ta kanë me mëdhonë shqipe shumë pare. Man and man shqipe. Mazi edhe është mesi, edhe plus, o, oh, alo, po porositin. Vesh pak, që mërë mesi ku e pas ka topin, mas bëthës, pasha zotën, që. Qyre ku e ka shti topin? Që ku e ka shti topin e futbolit? O, ta zemër. Po dhe torte, që shmer torte asë është mirë ku ti e futbolist, e pse shnush është, pas taj bon është i shnush. Okej, okay, atër shqipe që kështu thonë në parë, së është se po duhe dhe një tavolin me vendosë që tu. Kështu që po ja bojna që asoj tash. Vesh pak, më sonsh me shqipe mirë, une me e vendosë edhe një kamarier. Vesh pak, dhe me thonë shqipe dy kuzhiniera ku kanë shumë qpejt. Ajne të e po që shpo përgatitin. Më sonsh mirë me vendosë edhe një kamarier. Së po di. Une kisha thonë ma mirë një tavolin. Oke, okay, atër pra, ti marrën parat. Dhe me thonë, një tavolin, për marrë me shqipe një tavolin pak ma qëtrajnë, një qësi. A pet kërë një VIP. O, zot, ju dasht juve. Kon është VIP-ja? Vesh pak, pse ka një krejt mërë? Vesh pak, what? O, sa më kini tut. O, zemra këtu më shue. Dhe me thonë, kur për shtypë shtë këton për me bo... O, Messi, Leo Messi. Oh my god. O, fajmë derit, o, Messi. O, Messi, fajmë derit shumë, a? I madhi e për këtë punë. Shumë ja i madhë, thanks. Okej. Okay. Dhe me thonë shqipe apet tash nga u kanë hopu shime të reja. Dhe me thonë kësi kofshat pulës që i ka KFC ja po adhen kofshat chicken wings e kësi sen. Okej, okay, atër shqipe pra është mirë që une me i ble dy kësi. Aaaa, që mërë një familje pos ka ardhë. Që një tavolin për 6 persona po thot. Që e për 6 persona ko i kini? Aaaa, ajde, let's go. Ti ble shqipe dy kësi, të me thonë cheers, edhe ti ble qësi. Nja që to, jo, kje nuk është për këton, jo, kje së është për këton. Qësi, qësi, a vesh me këtu i kështu. Qështu, ajte, për tre persona.
Se na 7 dikush janë 3, mirë. Okej. Ta shipe ko gjaja kena rrit lokalin. Lokali është bon i madhë. Okej, okay. Po po, unë e ju uli. Okej, okay, tjeta kush. A bine që jeni ju dyta? Okej. Dhe me thonë shipe është mirë une me e marrë dhe një kamarier. Apo një kuzhinier, s'po di be. S'po di cilën. A mune shipe ju në komente me m'kallzu mu dishka, sa i në tu e kuptu lojnë. A ma mirë po është me pos ma shumë kuzhiniera, a ma shumë kamariera. Qka me nënë ju? Cila është më e mirë sipas menimit juaj? Okay, do të thon $700 kena shipë. Muina me bon diçka tash, diçka një edhe diçka të re. Është mirë, apo she shipë çysh është të mush lokali tash. Çe i bjen na duhet me rrit gjithçysh lokalin pastaj. Këtë ja morëm i porosin që ty ne. On është mirë shipe pra me vendosë edhe një kamarier. Okej, okay. Një kamarier. Është pak customize. Apo mu isha me ndryshu kamarierina? është pak what? Oh my god. Jo më ashtu si femën. Wow. Qyra mërë tash se pas na vrit, heq. Pelojna shipe me qësi të bardha. Edhe po ja, au, sa bukur. Pe bojna shipe që to me të zez. Një dalohet pak që o ma i bukur. Nese, son për mu dalu, po prr. Edhe ftyrën po mu ishna mi ndryshu. Hoho, sa fur. Ok, pe bojna që të kamarierin që është happy. Qishtë edhe flukot po mu ishna mi ndryshu, a? Ok, pe bojna që to në shipe. Qishtë bjond pe bojna. Pe bojna edhe kecel, në pja bojna një kecel. Pe bojna që ton pak e cil. Se ky shipe është kamarier. Emrin e kamarierit. Ok, emrin e kamarierit shipe pe bojnë. Ok. Sfodi, kisha, ja kisha lon shipe na emrë të na shqiptarit. Amo ofendohen. Se mi alon një emrë pas taj thajnë pëse më kje bojnë mu kamarier. Se na është ati kush se pëlqen që atë pon. Sfodi. Ok. Waiter. Ic pe prej këtë emri shipe se s'po di valla. Nuk po di. Ok. Ta shë au në req. Qaj kamariere, ku është? Qisa i bukur. Qisa i bukur kamariere. E kamariere, he birë. Pale sa fem na kome ta lujt. Ku ta shë thot, ku shon që ky bjon dibe. Që po shkel që i ka shumë i bukur. Kamariere? Ok, e po ta olon t'i ka kamarierat e bukur. Se edhe vet është i bukur, on që është to be. Po qfar i bukur mërë qfar ftyr. Ok, bjeri parët. Qashto, bano pak maj shpejt, bano pak maj shpejt. Maj shpejt pak. Maj shpejt, bano pak gentleman. Gentleman pak bano. Qyre sa fem na këtu. Venez, maj shpejt, maj shpejt. Qashto, do me thonë shipe. On është bon vendi pak i ngusht. E në to e po dhe ju. Duhet me zmadhu gjithshysh. E në to e po është bon i vogël. Po mene, s'po kena as vend ka musil. Bilela që tu mujna edhe një tavolin me qitë. Kismet për zotit. Një tavolin. Aja, kja shumë e male. Kja shumë e male është. O, dhe pos ka tavolina që trajnëta. E, kuku. Ja, ja, kësi që trajnëta zbën. Një pak ma të vogël se që tu është veni pak i vogël për duket. E, një qësi. Një qësi që tu pe lojna. Vesh pak. O, sa parët me ka vonë. Falim derit, falim in derit. Ku me lonë me shipe, vesh pak. A mu jash me lonë? O, edhe... Edhe jash po mu isha me lonë? A mu jash duhet mja nreq pak vendin, se gjëna në barë, duhet mja bon si me teras, apo këptani. Njëherë shipe po kom që vesh mrejna se palidhja, apo këptani jash me lonë. Pe lonë shipe dikun që tu. Pastaj qërës, pja lonë nja... Dy karika qështu. Jo, beson është kje karik për ton. As kje son është qësi. Edhe qësi. Hajt pe bënja dhe për një person qëto. Për tre, do me thonë. Ok.
Okej, okay, dhe me thonë 4.7 shërbimi, 1.7 ushimi, okej, okay, ajse s'ka lidhe. Edhe ma ka dhonë një, ma ka dhonë shipen një, qysh ju thash, t'jopin dhurot ata të famshme. Qysh ma ka dhonë naj taco, o, oh, tacos! Po s'na rru me qit në menu! Ku e ka mërë takon? Vesh pak, vesh pak, vesh pak, ku është taco mërë? Ku ka qëtu taco se, vesh pak, mësë është e ushimi fëmijëve jo, të ushimi të pijat nuk është. A, vesh pak, e qëka më ka qëtë taco se, mësë përku, pëtaj parës. Aha, mësë duhet me e hopë këtu, se dhe me thonë që e shipe, që shu thash parës. Unë e shipe i këm për momentin vesh ushimet e Amerikës edhe ushimet e Europës. E ta shipe për këm qef me i hopë edhe ushimet e Meksikës. Ku është Meksika këtu? Ok, që, ushimët e Meksikës, sepse në Meksiko është taco. E, të me thonë, tasha e kina tash. E, vesh pak, Mexican food. E kina takon, let's go! Ok. Ai, a që shtu kuka? Very forward. Mirë, atër shipe pro, na mujna, edhe me qit për shemol. E, ushimët pastaj të... Mujna ushimët e Arabisë, edhe Arabia i kotë mirë, Shafarma, edhe sen e tjera. Turkia i kotë mirë, se edhe Turkia i kotë gotë i situnat. Mirë po këta tjera të po i bojna mas dikuri, adin? Edhe Italia i kotë mirë, sepse Italia ko shpagjeta, pizza. Peqesmi edhe Italin, okej? Okay? Peqes edhe Italin, se edhe Italia i kotë furta, shive. Bile matë furtat në botë i kotë Italia. Muj, nuk e di, po thamë. Okej, okay. Qyre në u ka hopë me njerë pizza. Cheese pizza, pizza margarita. Ku përshkën ju gangstera? Ullnu, ullnu, ajgore po boj, ullnu bosa, qati ullnu, ullnu bosa. Ku i kini femnat bosa, qysh vesh ju katërta? Pse si kini marrë edhe dy qëtu, okej, okay. Rewards. Super, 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 ju bof mirë tënve. Mirë. Atër pro shipe, une po kom qef me që ka që me no shipe këtë videon. Më ka të zënë shipe krejt në komente. Qysh ju ka dok që i kënë loja me restaurant. Apo kini qef me bon ma shumë pjesë. Edhe me po ju të e bon restaurantin e malë. Apo kuptani. Sepse ta është shumë i vogël për momentin edhe po ka shumë punin. E të e po vlo. Qysa e god videja mas porim ka dol. Mas arroni shipe me lo një like, një komment, subscribe. Edhe David dhe në rasi rujtë zëti. Edhe shpasoj i falim të shqit dhe gjithmonet. E në i miru pashin. Do shimi shumë shpejt në video të rasi shqivin. Bye bye.